Çfarë fillon ti kanët që të kanë deklaruar ti? Por unë këta kush është, kush është? Kush a? Por unë jek median. Ku e monitorojnë? Unë nga media. Me çfarë e monitorojnë? Ata sinoptikanët, i kemi ata sinoptikanët. Ora sinoptikanët me çfarë e monitorojnë? Ata e din ata, zgjidhen ata. Mirë, zoti profesor. Sa ka shku temperatura në Vërmosh sot mjes? E ke minus 28 sot mjes në Vërmosh, zotri. Sinoptikanët japin vetëm për qendrat urbane. Ure, në qendër thethin sot ku ka qenë se ka qenë i madh dhe ka marrë dhe tha nuk ka arrit kur në minus. Dhe minus 18 ka arrit sot, tha kur s'ka arrit më shumë. 23 grad ka qenë sot narrën. Në qfarë zone minus 18? Në qfarë zone minus 18? Në absolutisht shumë ftohtë. Sot minus 18 ka arrit maksimumi. Ora kemi qenë me helikopter sot natë. Absolutisht se çfarë flet kot tani vjet u fal, ku ti po na bash sinoptikan. Minus 18 shënon në qendrat urbane. Urbane, çfarë fiziko? Do të thella të siguroj që është. Unë bile kam dashur shumë urë në jezers, po. U e masi ata çirin aty. Po iko tani më trego mu ti shpinë ke në thes, po nuk vet nuk jeni thes. Ure vet jam ose vetëm jam thes, nuk jam këtu. Po pikërisht pra. Ora e di që kanë qenë gazetarët e Top Channel-it, mos fol ashtu. O kanë qenë edhe Top Channel-it, ani një. Po s'kanë qenë deri në bog, kanë qenë deri lart. Ora deri te Fadroma. Pa ke gabim. E Fadromisin e kanë qenë në klub.